Këtë libër të bekatshëm, ne ta shpallëm ty me qëllimin që ti studiojnë argumentet e ti edhe të marrin mësime prej ti, ata që kanë mend. Sad 29. Krijimi i universit. Deri në mesin e shekullit të 20, pikpamja mbizotruese për botën ishte se gjithësia është e pafundme, se ka ekzistuar gjithmonë e do të vazhdojë të ekzistojë për gjithkohën. Sipas kësaj pikpamje, të njohur si modeli i universit statik, gjithësia nuk ka as fund e as fillim. Duke pohuar se gjithësia është një grumbullim lëndësh të caktuara, të qëndrueshme e të pandryshueshme, kjo pikpamje përbënde bazën e filozofisë materialiste dhe ka mohuar vazhdimisht ekzistencën e një krijuesi. Sidoqoftë, me përparimin e shkencës e të teknologjisë gjatë shekullit të 20, modeli i universit statik u çrrënjos plotësisht. Tashmë kemi hyrë në shekullin e 21 dhe një agim i ri ka lindur. Përmes eksperimentesh, vëshgjimesh e llogaritjesh të panumërta, të kryera prej disa mendimtarve më të shuar të botës, fizika bashkohore ka provuar se gjithësia, në të vërtetë, e ka pasur një fillim, se ajo ka ardhur në ekzistencë nga asgjëja në një çast të vetëm të një shpërthimi të jashtëzakonshëm. Sikurse pohojnë, ende me këmbgulje, materialistët. Përkundrazi, ajo po kalon në një proces lëvizjeje, ndryshimi e zgjerimi. Sot, të gjitha këto të vërteta janë të pranuara gjerësisht nga komuniteti i shkencëtarve. Në ajetin e më poshtëm, përshkruhet origjina e universit. Ai krijoi qiejt e tokën, pa pasur asnjë shembull. El-En'am 101. Ky informacion është në përputhje të plotë me zbulimet e shkencës bashkohore, ashtu siç e thamë edhe më lart, përfundimi në të cilin ka arritur astrofizika sot është se i tërë universi, së bashku me dimensionet e lëndës dhe të kohës, erdhi në ekzistencë si rezultati një shpërthimi të madh, i cili ndodhi shumë kohë më parë dhe më njëherë. Ky fenomen i njohur me emrin Big Bang është zanafilla e krijimit të universit nga asgjëja. Mbar komuniteti shkencor është në një mendje se ky shpërthim ndodhi në një pikë të vetme, rreth 15 miliard vite më parë. Zgjerimi i universit. Në Kur'an, i cili u shpall 14 shekuj më parë, në kohën kur shkenca e astronomisë ishte akoma primitive, zgjerimi i universit përshkruhet në këtë mënyrë. Ne me forcën tonë e ngritëm qiellin dhe jemi ne që e zgjerojmë atë. Edh-Dhariat 47. Fjala qiell, e përmendur në ajetin e mësipërm, është përdorur në vende të ndryshme në Kur'an. Ajo nënkupton hapësirën dhe një univers në zgjerim. Këtu, përsëri, fjala është përdorur në këtë kuptim, duke shpallur se gjithësia zgjerohet. Fjala arabe musi una, në shprehjen inna le musi una e përkthyer, jemi ne që e zgjerojmë atë. Vjen nga folja efse, që do të thot zgjeroj. Parashtesa le thekson emrin apo titullin që pason dhe shton kuptimin në një shkallë të madhe. Ky është vetë përfundimi që shkenca ka arritur sot. Deri para fillimit të shekullit të 20, i vetmi mendimi për hapur në të gjithë botën e shkencës ishte se universi ruan një gjendje konstante dhe ka ekzistuar për herë pa fillim. Por kërkimet, vëzhgimet dhe rezultatet e marra prej aparaturave moderne vërtetuan se universi në të vërtetë ka një fillim. Sidoqoftë, kërkimet, vëzhgimet edhe përllogaritjet të kryera nëpërmjet teknologjisë bashkohore vërtetojnë se gjithësia në të vërtetë kishte një fillim dhe se ajo, në mënyrë të vazhdueshme, zgjerohet. Në fillimet e shekullit të 20, fizikanti rus Alexander Friedman dhe kozmologu belg George Lemaître llogaritën teorikisht se universi është në lëvizje të vazhdueshme dhe zgjerohet. Ky nocion rrodhi si rezultati i vëzhgimeve të kryera në vitin 1929. Astronauti amerikan Edwin Hubble, ndërsa po vëzhgonte qiellin me një teleskop,
zbuloi se yjet edhe galaktikat largoheshin vazhdimisht nga njëra tjetra. Ky zbulim është vlerësuar si një ndër më të rëndësishmit e historisë së astronomisë. Gjatë këtyre vëzhgimeve, Edwin Hubble saksoi se yjet përcjellin një dritë që bëhet gjithnjë e më e kuqe, sipas largësisë. Kjo ndodh për arsye se sipas ligjeve të njohura të fizikës, drita që niset drejt një pike të caktuar vëzhgimi kthehet në vjollc, ndërsa drita që largohet nga ajo pikë merr një ngjyrim më të kuqeluar. Gjatë vëzhgimeve të tij, Hubble-i vuri re prirjen drejt ngjyrës së kuqe në dritën e përcjellë nga yjet. Shkurt, yjet po largoheshin prej nesh gjithnjë e më tutje. Ai zbuloi gjithashtu se yjet edhe galaktikat nuk largoheshin vetëm prej nesh, por edhe nga njëri tjetri. Një univers ku çdo gjë lëviz vazhdimisht duke u larguar prej çdo gjëje tjetër, nënkupton një univers vazhdimisht në zgjerim. Vëzhgimet e kryera në vitet në vazhdim vërtetuan se universi është në zgjerim e sipër. Për ta kuptuar më qartë këtë, mund ta përfytyrojmë gjithsinë si sipërfaqen e një tullumbaceje që po fryhet. Sa më shumë që tullumbacja të fryhet, aq më shumë largohen nga njëra tjetra pikat mbi sipërfaqen e saj. Në të njëjtën mënyrë, edhe trupat qellor i largohen njëri tjetrit me zgjerimin e gjithësisë. Kjo u zbulua teorikisht nga Albert Einstein, që njihet si një ndër shkencëtarët më të mëdhenj të shekullit të 20. Megjithatë, për të shmangur shkeljen e modelit të universit statik, që ishte pranuar gjerësisht në atë kohë, Einsteini e la zbulimin e tij më njanë. Ai do ta përshkruante këtë më vonë si gabimin më të madh të jetës së tij. Ky fakt është shpjeguar në Kur'an në një kohë kur teleskopët edhe përparimet të ngjashme teknologjike asqë mendohej se do të zbuloheshin. Kjo ndodh për arsye se Kurani është fjale Allahut, krijuesit dhe sënduesit të gjithë universit. Ndarja e qijeve dhe e tokës. Një prej ajeteve që bën fjalë për krijimin e qijeve është edhe ajeti i më poshtëm. A nuk e dini jo besimtarët se qijet edhe toka ishin të ngjitura? E ne i ndam ato të dyja dhe ujin e bëm bazë të jetës së çdo gjëje. Përse nuk besojnë pra? El-Enbiya 30. Fjala ret e përkthyer të ngjitura në gjuhën arabe do të thotë të përzjera me njëra tjetrën, të bashkuara. Kjo fjalë përdoret në ato raste kur u referohemi dy substancave të ndryshme, të cilat përbëjnë një të plot. Fraza ne i ndam është folja arabe feteka dhe nënkupton diçka që vjen si rezultati shkëputjes apo shkatrimit të strukturës së substancave të ngjitura me njëra tjetrën. Çarja e farës së bimës në momentet para mbirjes është një nga rastet në të cilat përdoret kjo folje. Le të shqyrtojmë përsëri ajetin kuranor. Në ajet, qielli dhe toka janë subjekti i parë i gjendjes ret. Më pas ata ndahen, feteka, duke u shkëputur nga njëri tjetri. Kureshtja jonë rritet kur mendojmë rreth momentit fillestar të Big Bang-ut dhe shojmë se gjithë lënda e universit përfshihej në një pikë të vetme. Me fjalë të tjera, çdo gjë, duke përfshirë qijet edhe tokën, të cilat nuk ishin krijuar ende, ishin pjesë e kësaj pike në një gjendje të pandarë. Më pas, një shpërthim i fuqishëm i kësaj pike bëri që lënda e saj të ndahet. Ai krijoi qijet e tokën me qëllim të caktuar. Ai ia mbështjell natën ditës dhe ditën ia mbështjell natës. Ez-Zumer 5. Fjalët e përdorura në Kur'an për të përshkruar universin janë mjaft të qarta. Fjala arabe, e cila është përkthyer mbështjell, në ajetin e mësipërm është fjala yukawir. Në fjalorët arab, kjo fjalë përdoret për të përshkruar mbështjelljen e një gjëje rreth një gjëje tjetër, siç mbështjellet çallma rreth kokës. Njoftimi i dhënë në këtë ajet për mbështjelljen e ditës dhe natës me njëra tjetrën na ndihmon të njohim formën e tokës. Kjo mbështjellje mund të ndodhë vetëm nëse toka është e rrumbullakët. Kjo do të thotë se rrumbullaksia e tokës është thënë në mënyrë të tërthort në Kur'an që në shekullin e 7.
Nuk duhet të harrojmë se gjuha arabe është një gjuhë shumë e pasur dhe përdorimi i kësaj folieje është i rrallë, gjë që tregon fare qartë se përdorimi i saj është bërë me qëllim. Sidoqoftë, ne duhet të sillim ndërmend se njohuritë e astronomisë të asaj kohe e perceptonin botën krejt ndryshe. Atëherë mendohej se bota ishte një plan i sheshtë, edhe të gjitha përllogaritjet edhe shpjegimet shkencore ishin të bazuara mbi këtë besim. Sidoqoftë, në Kur'anin famullar gjenden fjalët përshkruese më të sakta kur flitet për përshkrimin e universit. Këto të vërteta, të cilat ne arritëm t'i kuptonim në mënyrë të saktë vetëm në shekullin ton, kanë qenë në Kur'an mjaft shekuj më parë. Çati e sigurt. Në Kur'an, Zoti na tërheq vëmendjen ndaj një vetie mjaft të rëndësishme të qiellit. Qiellin e kemi bërë si çati të sigurt e të mbrojtur, por ata zbrapsen prej këtyre argumentave. El-Enbija 32. Kjo veti e qiellit është vërtetuar prej kërkimeve shkencore të kryera në shekullin e 20. Atmosfera, e cila rrethon tokën, kryen shërbime jetike për të siguruar vazhdimsinë e jetës, duke shkatruar mjaft meteorë të mdhenj e të vegjël. Gjatë përpjekjeve të tyre për të arritur tokën, ajo i ndalon ata që të përplasen me tokën dhe të dëmtojnë gjallësat. Për më tepër, atmosfera filtron rrezet e dritës që vijnë nga hapësira, të cilat janë të dëmshme për krijesat e gjalla. Vetia më interesante e kësaj dukurie është se vetëm rrezet e padëmshme, e të nevojshme, drita e tejdukshme, rrezet e shkurtra, ultravjollce dhe valët e radios janë në gjendje të përshkojnë atmosferën. I gjithë ky rrezatim është i domosdoshëm për jetën. Atmosfera lejon kalimin vetëm të një pjese të rrezeve të shkurtra ultravjollce, të cilat janë mjaft të domosdoshme për procesin e fotosintezës edhe për ekzistencën e të gjithë gjallësave. Pjesa më e madhe e rrezeve të gjata ultravjollc, të lëshuara nga dielli, filtrohen prej shtresës së ozonit në atmosferë, edhe vetëm një pjesë e kufizuar dhe thelbësore e tyre arrin në tokë. Vetia mbrojtëse e atmosferës nuk mbaron këtu. Nuk është vetëm atmosfera ajo që e mbron tokën nga efektet shkatërruese dhe dëmtuese të hapësirës. Së bashku me atmosferën, brezi Van Allen, një shtresë e cila krijohet si rezultat i fushës magnetike të tokës, gjithashtu shërben si një fushë mbrojtëse kundër rrezatimeve të dëmshme, të cilat kërcënojnë planetin tonë. Ky rrezatim, i cili vazhdimisht lëshohet prej diellit dhe yjeve të tjerë, është vdekeprurës për gjallësat. Nëse brezi Van Allen nuk do të ekzistonte, energjia e shpërthimeve masive të quajtura shpërthime diellore, të cilat hasen vazhdimisht në diell, do të shkatëronin çdo formë jete në tokë. Duke folur mbi rëndësinë që ka për jetën tonë brezi Van Allen, doktor Hugo Ross, ndër të tjera, thotë: "Në fakt, Toka ka dëndësinë më të lartë se çdo planet tjetër në sistemin diellor. Përthama e madhe e hekur nikelit është shkaku i ekzistencës së fushës sonë të madhe magnetike. Kjo fushë magnetike formon shtresën mbrojtëse Van Allen, e cila e mbron Tokën nga rrezet bombarduese. Nëse nuk do të ishte kjo mburoj, jeta në Tokë do të ishte e pamundur. I vetmi planet tjetër shkëmbor që ka fushë magnetike është Mërkuri, por fuqia e fushës së tij është 100 herë më e vogël se e Tokës. Madje as Afrodita, planeti ynë motor, nuk ka fushë magnetike. Brezi mbrojtës Van Allen është një strukturë që gjendet vetëm në Tokë. Energjia e çliruar në një prej këtyre shpërthimeve të viteve të fundit është e barabartë me energjinë e çliruar nga shpërthimi i 100 miliard bombave atomike, secila e ngjashme me atë që u hodh në Hiroshima në fundin e luftës së dytë botërore. 58 orë pas shpërthimit, u vërejt se gjilpërat magnetike të buzullave paraqitnin një lëvizje jotzakonshme dhe 250 km ose 155 milje mbi atmosferën e tokës, temperatura u rrit me një herë në 2500 gradë Celsius. Me pak fjalë, një sistem mbrojtës i përkryer funksionon mbi tokë. Ai e rrethon botën tonë dhe e mbron prej kërcënimeve të jashme. Vetëm kohët e fundit, shkencëtarët arritën të mësojnë disa gjëra rreth tij, kurse Zoti na ka njoftuar në Kur'an për mbështjelljen mbrojtëse të tokës që shekuj më parë. Orbitat.
Një ndër argumentet më të rëndësishëm për baraspeshën madhështore në gjithësi është fakti se trupat qellor ndjekin në rrugë të caktuara. Yjet, planetët dhe satelitët që të gjithë rrotullohen për qark boshteve të tyre dhe rrotullohen gjithashtu bashkë me sistemin ku bëjnë pjesë. Gjithësia vepron brenda një rregulli të përcaktuar me përsosmëri, një lloj si ingranazhet e një fabrike. Në gjithësinë e dukshme, gjenden më shumë se 100 miliard galaktikë dhe çdo galaktikë e vogël përmban afro 1 miliard yje. Për më tepër, çdo galaktikë e madhe përmban 1 trilion. Shumë prej këtyre yjeve kanë planete dhe shumë prej atyre planetëve kanë satelitë. Të gjithë këta trupa qellor ndjekin në rrugët edhe orbitat e llogaritura në mënyrë më të holcishme. Për miliona vjet, secili prej tyre ka lëvizur në rrugën e vet, në një harmoni të përkryer me të gjithë të tjerët. Krahas këtyre, gjenden edhe shumë kometa që lëvizin në rrugët e tyre të paracaktuara. Për më tepër, rrugët në gjithësi nuk janë të kufizuara vetëm për pak trupa qellor. Sistemi diellor dhe madje galaktika të tjera shfaqin lëvizje të ndjeshme për rreth qendrave të tjera. Çdo vit, Toka dhe sistemi diellor bashkë me të lëvizin afro 500 milion kilometra nga vendi ku kishin qenë një vit më parë. Është për llogaritur të kishte pasojat konsiderueshme që mund të çonin në fundin e të gjithë sistemit. Për shembull, pasojat e shmangjes së Tokës nga udha e saj vetëm për 3 mm janë përshkruar në një burim si më poshtë. Ndërsa rrotullohet rreth diellit, Toka ndjek një orbit që për çdo 18 milje shmanget vetëm 2.8 mm nga kursi i saj i drejtë për drejtë. Orbita e ndjekur nga Toka nuk ndryshon kurrë, sepse edhe një shmangje prej 3 mm do të cilte shkatërime katastrofike. Nëse shmangja do të ishte 2.5 mm nga 2.8 mm, atëherë orbita do të ishte shumë e gjerë dhe të gjithë ne do të kishim ngrirë. Nëse shmangja do të ishte 3.1 mm, ne do të kishim vdekur të përvoluar. Një tjetër karakteristikë e trupave qellor është se ata gjithashtu rrotullohen për qark boshteve të veta. Varku që thotë betohem në qiellin me sistemet e tij ciklike et Tarik 11 na tregon këtë të vërtetë. Natyrisht, në kohën kur shpallej Kurani, njerëzit nuk kishin teleskop për të studiuar trupa që ndodheshin miliona kilometra larg në hapësirë, teknologjinë e përparuar të vëzhgimit apo njohuritë tona bashkohore të fizikës e të astronomisë. Për këtë arsye, ishte e pamundur të thuaj se hapësira ka orbitat e tij luhatëse. Siç është përshkruar në këtë varg, Kurani, sidoqoftë megjithëse i shpallur në atë kohë, na siguron të dhëna të qarta në lidhje me këtë të vërtetë. Kjo përbën një provë se ky libër është vërtet fjalë e Allahut. Ajeti 11 i surës At-Tariq në Kur'an i referohet vetis kthyese të qiellit. Betohem në qiellin që kthen. At-Tariq 11. Fjala Raj, që nënkupton kthim, në përkthimet e Kur'anit ka kuptimin e dërgimit të mbrapa apo të kthimit të mbrapa. Siç dihet, atmosfera e cila rrethon Tokën përbëhet nga disa shtresa, secila prej tyre luan një rol të rëndësishëm në dobit jetës. Kërkimet kanë nxjerrë në dritë se këto shtresa janë të specializuara në kthimin mbrapsht të trupave apo rrezeve që vijnë nga hapësira apo nga vetë Toka. Tani, le të shqyrtojmë disa shembuj të këtij funksioni kthyes të shtresave që e rrethojnë Tokën. Troposfera, e cila ndodhet 13-15 km mbi Tokë, luan rol në kondensimin e avujve të ujit që vijnë nga sipërfaqja e Tokës dhe në kthimin poshtë të tyre në formë shiu. Shtresa e ozonit, shtresa më e ulët e stratosferës me lartësi 25 km nga Toka, reflekton rrezatimin e dëmshëm dhe rrezet ultraviolet, të cilat vijnë nga hapësira dhe i kthen mbrapsht në hapësirë. Ionosfera kthen valët e radios të transmetuara nga Toka duke i kthyer poshtë në pjesë të ndryshme të saj, tamam si një satelit pasiv komunikimi. Kështu kjo shtresë bën të mundur transmetimin e valve radiofonike dhe televizive në një distancë tepër të largët. Shtresa magnetosferike kthen mbrapsht grimcat e dëmshme radioaktive që përhapen nga dielli dhe yjet e tjera para se të arrijë Tokën. Fakti që të gjitha këto veti të shtresave të atmosferës, të zbuluara vetëm kohët e fundit, janë shpallur në Kur'an prej shumë shekujsh, provon bindshëm se Kur'ani është fjala e Zotit.
Funksioni i maleve. Kurani na tërheq vëmendjen ndaj një funksioni gjeologjik mjaft të rëndësishëm të maleve. Ne kemi krijuar male të patundura në tokë, me qëllim që ajo të mos lëkundet dhe të tronditet bashkë me ta. El-Enbiya 31. Siç vjet re në këtë ajet, është shpallur se malet luajnë rol në parandalimin e tronditjeve dhe lëkundjeve të tokës. Ky fakt nuk ishte i njohur nga askush në kohën kur u shpall Kurani. Në të vërtetë, ai u zbulua jo shumë kohë më parë dhe kjo vetëm si rezultat i zbulimeve të gjeologjisë bashkohore. Sipas këtyre zbulimeve, malet shfaqen si rezultat i lëvizjeve dhe përplasjeve të shtresave masive, të cilat formojnë koren e tokës. Kur dy shtresa përplasen me njëra tjetrën, shtresa më e fortë rrëshqet poshtë shtresës tjetër, e cila përkulet në majë duke formuar lartësitë dhe malet. Shtresa e poshtme fillon të zjerohet duke u shtrirë thellë në tokë. Kjo nënkupton se pjesa e poshtme e maleve është po aq e madhe sa edhe pjesa e dukshme mbi tokë. Në një tekst shkencor, struktura e maleve është përshkruar si më poshtë. Atje ku kontinentet janë më të trasha, si për shembull Vargmalet, korja zhytet thellë në mantel. Në një ajet kuranor, kjo veti e maleve është vënë në duke nga një krahasim i maleve me kunjat. A nuk e bëm ne tokën të përshtatshme për jetë, ndërsa malet i bëm si kunja? En-Nebe 6-7. Me fjalë të tjera, duke ushtrirë mbi dhe koren e tokës dhe parandalojnë grumbullimin e saj mbi apo ndërmjet shtresave të magmës. Shkurt, ne mund t'i krahasojmë malet me gordët, të cilat mbajnë dhe rasat të mbërthyera së bashku. Vetia fiksuese e maleve në literaturën shkencore është përshkruar me termin isostazi. Isostazi do thot ekuilibri i përgjithshëm i korës së tokës, i mbajtur nga qarkullimi i materialeve shkëmbore poshtë sipërfaqes, si rezultat i shtypjes gravitacionale. Ky rol kaq i rëndësishëm i maleve, i cili u zbulua nga gjeologjia moderne dhe nga kërkimet sismike, është shpallur në Kur'an, sheku i më parë, si një shembull i dijes absolute të krijimit të Zotit. Ne kemi krijuar malet patundura në tokë, me qëllim që ajo të mos lëkundet dhe tronditet bashkë me ta. El-Enbiya 31. Ai është shpiksi i qiejve e i tokës, pa kurfar modeli të mëparshëm. E kur dëshiron diçka, ai vetëm i thot: "Bëhu." E ajo menjëherë bëhet. El-Bekare 117. Mrekullia e hekurit. Hekuri është një nga elementet e përmendura në Kur'an. Në surën El-Hadid, do më thënë në surën e hekurit, thuhet: "Ne kemi zbritur hekurin, në të cilin ka forcë të madhe dhe dobi për njerëzit." El-Hadid 25. Fjala "zbritëm poshtë", e përdorur veçanërisht për hekurin në këtë ajet, mund të mendohet se ka një kuptim metaforik që do të thotë se hekuri është dhuruar për të mirën e njerëzimit. Por nëse ne do të merrnim në konsiderat kuptimin e drejtë për drejtë të fjalës, e cila është i zbritur fizikisht nga qielli, do të kuptojmë se në këtë ajet gjendet një mrekulli shkencore mjaft domethënëse. Në sajtë të kërkimeve astronomike është zbuluar se hekuri i gjendur në rruzullin toksor ka ardhur prej yjeve gjigante të hapësirës. Metalet e rënda në univers janë krijuar në bërthamën e yjeve të mëdha. Gjithsesi, sistemi ynë diellor nuk zotron një strukturë të përshtatshme që të prodhoj vetë hekur. Hekuri mund të prodhohet në yje shumë më të mëdhenjë se dielli, tek të cilët temperatura arrin disa qindra miliona gradë. Kur sasia e hekurit në një yll të kalon një nivel të caktuar, ylli nuk mund ta mbajë atë më gjatë dhe si rezultat ai shpërthen në një shpërthim të quajtur nova ose supernova. Si rezultat i këtij shpërthimi, meteorët që përmbajnë hekur shpërndahen nëpër univers dhe lëvizin nëpër hapësirë derisa të tërhiqen prej forcës gravitacionale të ndonjë trupi qellor. E gjitha kjo na bën të qartë se hekuri nuk është formuar në tokë, por është mbartur nëpërmjet meteorëve pas shpërthimit të yjeve në hapësirë. Pra, ai ka zbritur në tokë në të njëjtën mënyrë siç është shpallur në ajetin kuranor. Është e qartë se ky fakt shkencor nuk njihej shkencërisht në shekullin e 7, në kohën e shpalljes Kuranit.
ai është piksi i qiejve, i tokës, pa kurfar modelit të më parshëm. E kur dëshiron diçka, ai vetëm i thot bëhu, e ajo me njëherë bëhe. El Bekare 117. Lëvizja e maleve. Në një ajë tjetër, na bëhet e ditur se malet nuk janë të palëvizshëm, ashtu si që mund të na duket, por ato janë në lëvizje të vazhdueshme. Kur i sheh malet, mendon se ata janë të palëvizshëm, por ata lëvizin si ret. Enneml 88. Kjo lëvizje e maleve ndodh si pasojë e lëvizjes korës tokës, mbi të cilën ato janë vendosur. Korja e tokës noton mbi shtresën e mantelit, e cila është më e dëndur. Ishte fillimi i shekullit 20, kur për herë të parë në histori një shkenstar gjerman me emrin Alfred Wegener deklaroi se kontinentet kanë qenë të bashkuara në kohën e krijimit të tokës, por më pas u zhvendosën në drejtime të ndryshme dhe u ndanë, duke u larguar shumë larg njëri tjetrit. Gjeologët kuptuan se Wegener kishte të drejtë vetëm në vitin 1980, pra 50 vjet pas vdekjes së tij. Sipas fjalës së Wegenerit në një artikull të publikuar në vitin 1915, bloqet masive të tokës u bashkuan së bashku rreth 500 milion vjet më parë, duke formuar Pangaean, e cila gjendej në polin e jugut. Afërsisht 180 milion vjet më parë, Pangaea u nda në dy pjesë, të cilat u zhvendosën në drejtime të ndryshme. Një prej këtyre kontinenteve gjigande ishte Gondwana, e cila përfshinte Afrikën, Australinë, Antarktidën edhe Indin. E dyte ishte Laurasia, e cila përfshinte Europën, Amerikën e Veriut edhe Azin, përveç Indis. 150 milion vjet pas kësaj ndarje, Gondwana dhe Laurasia u ndan në pjesë më të vogla. Këto kontinente, të cilat u shfaqën pas ndarjes së Pangaeas, janë spostuar mbi sipërfaqen e tokës disa centimetra çdo vit, duke shkaktuar ndryshime në përqindjen e tokës dhe detit. Kjo lëvizje u zbulua si rezultati kërkimeve gjeologjike të kryera në fillim të shekullit të 20. Lëvizja e korës së tokës është shpjeguar nga shkencëtarët si më poshtë. Korja dhe pjesa e sipërme e mantelit me një trashësi 100 km janë të ndara në segmente të quajtura shtresa. Gjenden 6 shtresa të mëdha dhe disa shtresa të vogla. Sipas teorisë të quajtur tektonika e shtresave, këto shtresa lëvizin në tokë duke mbajtur me vete dy shemene kontinenteve dhe oqeaneve. Lëvizja e kontinenteve është llogaritur të jetë 1 deri 5 cm në vit. Gjatë kohës që shtresat vazhdojnë të lëvizin, ato realizojnë një ndryshim të vogël në gjeografinë e tokës. Për shembull, çdo vit oqeani Atlantik bëhet pak më i gjerë. Në Kur'an është përmendur lëvizja e maleve. Sot shkencëtarët bashkohor për këtë lëvizje përdorin termin lëvizja kontinentale. Është pa diskutueshme që kjo është një prej mrekullive të Kuranit, pasi ky argument shkencor u zbulua vetëm kohët e fundit nga shkencëtarët. Krijimi në çift. Larg të metave është ai që krijoi të gjitha çiftet prej bimve që mbin nga toka, prej vet njerëzve dhe prej shumë gjërave që ata nuk i dinë. Yasin 36. Megjithëse koncepti i fjalës çift ose dy, përdoret kryesisht për mashkullin dhe femrën, shpallja prej shumë gjërave që ata nuk i dinë, ka kuptim më të gjerë. Një prej këtyre kuptimeve është zbuluar në kohën tonë. Shkencëtari britanik Paul Dirac, i cili propozoi se materia është e krijuar në çift, ju dha çmimin Nobel i fizikës në vitin 1933. Ky zbulim i quajtur parit, pohon se materia është në çift me të kundërtën e saj, antimaterien. Antimateria mbar vetitë kundërta të materies. Për shembull, në kundërshtim me materien, antimateria ka elektronë të ngarkuara pozitivisht dhe protone të ngarkuara negativisht. Ky fakt shtjellohet kështu nga një burim shkencëtor. Çdo grimcë ka antigrimcën e vet me ngarkesë të kundërt. Dhe kjo lidhje e papërcaktuar na tregon se krijimi i çifteve dhe azgjësimi i tyre ndodh në zbrastir në çdo kohë dhe në çdo vend. Relativiteti i kohës. Në ditët tona, relativiteti i kohës është një argument shkencor i vërtetuar. Ky argument u zbulua nga teoria e relativitetit e Einsteinit në fillimet e shekullit të 20. Më parë njerëzit nuk e dinin se koha është një koncept relativ dhe se ajo mund të ndryshonte me ndryshimin e vendit. Por shkencëtari i madh Albert Einstein vërtetoi botërisht këtë fakt me teorinë e relativitetit.
A i tregoj se koha varet nga pesha dhe shpecia. Askush nuk e kishte thënë këtë gjë ka qartë më parë, me përjashtim të Kuranit, në të cilin gjëndet informacion rreth relativitetit të kohës. Lexoni disa nga ajetet që flasin për këtë temë. Ata kërkojnë prej teje që tua shpejtosh dënimin, por Zoti nuk e thyen premtimin e vet, sepse një ditë tek Zoti yt është sa 1000 vjet që llogaritni ju. El Hajj 47. Ai e rregullon çështjen e të gjithë krijesave, prej qiellit në tokë. Pastaj ajo çështje ngrihet tek ai në një ditë që sipas llogarisë suaj është sa 1000 vjet. Es-Sejde 5. Koha është koncept varur tërsisht nga ai që e percepton atë. Nëse një periudhë kohë e caktuar për një person është e gjatë, e njëjta periudhë mund të duket e shkurtër për një tjetër. Me qëllim që të kuptojmë se kush ka të drejtë, ne kemi nevojë për mjete të tilla, si orët edhe kalendarët. Pa to, është e pamundur të llogaritet koha me saktësi. Atje ngjiten ëngjit dhe shpirti Xhibrili në një ditë që zgjat 50.000 vjet. El me Arigj 4. Në disa ajete tregohet se njerëzit e perceptojnë kohën në mënyrë të ndryshme. Në këtë mënyrë, disa njerëz mund ta konsiderojnë si shumë të gjatë një periudhë shumë të shkurtër edhe anasjelltas. Dialogu i zhvilluar ndërmjet njerëzve ditën e gjykimit është një shembull mjaft i mirë për këtë. Zoti do t'ua thotë sa vite keni jetuar në tokë. Ata do thonë, ne kemi ndenjur vetëm një ditë ose një pjesë të saj. Pyet ata që janë në gjendje të numërojnë. Mu minun 112-113. Përmendja e relativitetit të kohës në Kur'an, i cili filloi të shpallej rreth vitit 610, është një argument tjetër që vërteton burimin ynor të këtij libri të shenjtë. Sasia e shiut. Një prej shumë informacioneve të dhëna në Kur'an rreth formimit të shiut është fakti se ai zbret në tokë në një mas të caktuar. Kjo është përmendur në surën Ez-Zuhruf si më poshtë. Ai lëshon nga qielli shiun me mas të caktuar. Me të ne japim jetë një vendi të vdekur. Ja, kështu edhe ju do të ringjalleni nga varret. Ez-Zuhruf 11. Fakti i zbritjes së kësaj sasie shiu të matur dhe të përcaktuar është konfirmuar prej kërkimeve të kohëve të fundit. Është llogaritur se në një sekond avullojnë afërsisht 16 milion ton ujë nga toka. Kjo shifër arrin në 513 trilion ton ujë në vit. Kjo sasie është e barabartë me sasinë e shiut që bie në tokë gjatë një viti. Kjo lë të kuptosh se uji qarkullon brenda një cikli të ekuilibruar në mas të caktuar. Jeta në tokë varet nga ky qarkullimi i ujit. Sikur njerëzit të shfrytëzonin të gjithë potencialin teknologjik që disponojnë, nuk do të mund ta realizonin dot këtë qarkullim në mënyrë artificiale. Madje edhe një devijim i vogël i këtij ekuilibri shumë shpejt do të sillte një çekuilibrim të madh ekologjik, edhe për rrjedhoi fundin e jetës në tokë. Por kjo nuk ndodh asnjëherë. Dhe shiu vazhdon të bjerë çdo vit pikërisht në të njëjtën sasi, ashtu siç është shpallur në Kur'an. Formimi i shiut. Formimi i shiut mbeti një mister për një kohë gjatë. Vetëm pas shpjegjes së mjeteve të parashikimit të motit, u bë e mundur të zbuloheshin tre fazat e formimit të shiut. Së pari, avujt e ujit ngrihen lart në qiell në anë të erës, më pas formohen në ret dhe në fund shfaqen pikat e shiut. Informacioni i dhënë në Kur'an për shiun përputhet saktësisht me këtë proces. Në një ajet kuranor, ky informacion është përshkruar në këtë mënyrë. Zoti është ai që i dërgon erërat, të cilat lëvizin në ret. Ai i shtrin në ret në qiell, ashtu siç dëshiron dhe i bën të ndara në pjesë. Pastaj përmes tyre sheh se si bie shiu. Er-Rum 48. Tani le të shohim pak më hollësisht këto tre faza të përshkruara në ajetin kuranor. Faza e parë. Zoti është ai që i dërgon erërat. Fluska ajrit pa numërta, të cilat formohen nga shkumzimi i ujit të oqeaneve, plasin vazhdimisht edhe shkaktojnë veçimin e disa grimcave të ujit, të cilat ngrihen lart në qiell. Këto grimca, të pasura me kripë, të cilat quhen aerosole, transportohen nga erërat dhe ngrihen në atmosferë. Ato funksionojnë si kolektor uji dhe formojnë pikareje, duke i mbledhur rreth vetes avujt e ujit që ngrihen prej detit. Faza e dytë.
erërat lëvizin re. A i shtrin ret në qiell, ashtu si që dëshiron, dhe i bën të ndara në pjesë. Ret formohen nga avujt e ujt, të cilat kondensohen rreth kristaleve të kripës apo grimcave të plurit që gjënde në ajer. Me që pikat e ujt në këto re janë mjaft të vogla, me diameter 0.01 dhe 0.02 mm, ret që ndrojnë pezull në ajer dhe përhapen në qiell. Në këtë mënyrë, qielli mbushet plot me re. Faza e tretë, edhe përmes tyre, sheh se si bie shiu. Grimcat e ujit, të cilat rrethojnë kristalet e kripës dhe grimcat e pluhurit, zmadhohen dhe formojnë pikat e shiut, të cilat bëhen më të rënda se ajri, ndaj dhe shkëputen nga ret, duke filluar të bijnë në tokë në formë shiu. Siç shihet, çdo fazë e formimit të shiut është shpallur në ajetet e Kuranit. Për më tepër, këto faza janë shpjeguar eksaktësisht sipas rradhës së dur, si shumë fenomene të tjera, dhe ky fenomen shpjegohet saksisht në Kuran shumë shekuj më parë se të njihej nga njerëzimi. Në një ajet tjetër, është dhënë informacioni më poshtëm rreth formimit të shiut. A nuk e ke parë se si i drejton Zoti ret, pastaj i bashkon, pastaj i grumullon njëra me tjetrën, edhe atëherë ti shikon shiun se si rrjedh prej tyre. Ai lëshon nga lart breshër prej reve të mëdha si malet. Me breshërin ai godet këtë dorë dhe e largon nga kusht të dorë. Shkëlqimi i vetëtimës së tij, gati ta merr shikimin. En-Nur 43. Gjatë studimit të llojeve të reve, shkencëtarët u gjendën përpara një sër rezultatesh të papritura mbi formimin e reve të shiut. Ret e shiut krijohen dhe formohen në bazë të një sistemi fazash të përcaktuara mirë. Le të marrim për shembull ren Cumulonimbus, e cila është një prej reve të shiut. Formimi i kësaj reje kalon në tre faza. Faza e parë, ret shtyhen nga era, ret Cumulonimbus fillojnë të formohen, kur era shtyn copa të vogla reje në një zonë ku ato bashkohen. Faza e dytë, bashkimi. Pas kësaj, ret bashkohen duke formuar një re më të madhe. Faza e tretë, grumbullimi mbi njëra tjetrën. Kur ret e vogla bashkohen bashk, rriten lëvizjet nga poshtë lart brenda res së madhe, të cilat në qendër janë më të forta se në pjesët anësore të res, sepse pjesët e jashme të res e mbrojnë qendrën prej efekteve dose. Këto lëvizje bëjnë që trupi i res të rritet vertikalisht. Duke u rritur vertikalisht, reja shtrihet në zona më të ftohta të atmosferës ku pikat e ujit edhe breshërit formohen dhe fillojnë të rrisin për masat e tyre. Kur këto pika uji e breshëri bëhen tepër të rënda, edhe lëvizja nga poshtë lart nuk mund t'i mbajë pezull, atëherë ato fillojnë të bien nga reja në formë shiu, breshëri e tjerë. Detajet e formimit të strukturës edhe funksionimit të reve janë zbuluar nga meteorologët nëpërmjet përdorimit të mjeteve të sofistikuara si balonat, aeroplanët, satelitët, kompjuterat e tjerë. Është e qartë se në këtë ajet Zoti na jep një informacion që nuk kishte si të njihej 1400 vjet më parë. Erat fekonduese. Në një jetë tjetër në Kuran, është përmendur karakteristika fekonduese e erës si rezultati së cilës formohet shiu. Ne i dërgojmë erat fekonduese, pastaj lëshojmë shi nga qielli që t'ju japim për të pirë. Në këta jetë, na bëhet e qartë se faza e pare formimit shiut është era. Deri në fillim të shekullit të 20, e vetmja lidhje e njohur ndërmjet erës dhe shiut ishte se era lëviz ret. Por ishin kërkimet meteorologjike të kohës sotme që zbuluan dhe vërtetuan rolin fekondues të erës në formimin e shiut. Vetia fekonduese e erës funksionon në këtë mënyrë. Në sipërfaqen e oqeaneve dhe deteve formohen fluska ajri si pasojë e shkumëzimit të ujit. Në momentin që këto fluska pëlcasin me mira grimca të vogla me diametër 100 mm, ngrihen lart në ajër. Këto grimca të njohura me emrin aerosole përzihen me plurin e tokës të mbartur nga era dhe ngrihen në shtresat më të larta të atmosferës, u bien në kontakt me avujt e ujit. Avujt e ujit kondensohen rreth këtyre grimcave, duke u kthyer në pikat e vogla uji, të cilat bashkohen me njëra tjetrën, duke formuar ret dhe pastaj bien në tokë në formë shiu. Siç shihet, erërat fekondojnë avujt e ujit me grimcat që ato mbajnë nga deti edhe përrjedhoi formojnë ret e shiut. Nëse erërat nuk do të kishin këtë veti, pikat e ujit në shtresat e larta të atmosferës nuk do të formoheshin kurrë dhe ne
nuk do të kishim shi. Pra roli vendimtar i erës në formimin e shiut është shpallur shekuj më parë në një ajet të Kuranit, në një kohë kur njerëzit dinin shumë pak rreth fenomeneve natyrore. Detet nuk përzihen me njëri tjetrin. Një nga veçoritë karakteristike të deteve është shpallur në një prej ajeteve të Kuranit, si më poshtë. Ai bëri dy detet bashkohen me njëri tjetrin. Ndërmjet tyre ka një pengesë që nuk i lejon të përzihen. Er-Rahman 19:20. Kjo karakteristike deteve që rrinë gjithur me njëri tjetrin pa u përzier me styre, është zbuluar jo shumë kohë më parë nga studiuesit e oqeaneve. Për shkak të forcës fizike të quajtur tensioni sipërfaqësor, ujrat e deteve fqinj nuk përzihen. I shkaktuar nga diferenca e dëndësisë së ujrave, tensioni sipërfaqësor i ndalon detet të përzihen, sikur ndërmjet tyre të ekzistonte me të vërtetë një pengesë. Aspekti interesant i këtij fenomeni është se ai është shpallur në Kur'an në kohën kur njerëzit nuk kishin njohuri mbi fizikën, tensionin sipërfaqësor apo oqeanografinë. Errësirat e deteve dhe valet e brendshme. Gjendja e jo besimtarve është si errësira në një det të thellë e të madh. Ai është i mbuluar me val, mbi të cilat gjenden val të tjera, e mbi to gjenden re të dendura. Errësir mbi errësir. Nëse dikush do ta zgjaste dorën, nuk do të ishte në gjendje ta shinte atë. En-Nur 40. Gjendja e përgjithshme në thellësinë e deteve dhe oqeaneve është përshkruar në librin me titull Oqeanet. Errësira në dete dhe oqeane fillon në thellësinë 200 metra e poshtë. Në këtë thellësi zakonisht nuk ka dritë. Nën thellësinë 1000 metra është errësirë plot. Sot ne zotrojmë njohuri mbi strukturën e përgjithshme të detit, mbi karakteristikat e gjallësave në të, mbi kripsinë e tij, ashtu siç njohim edhe sasinë e tij të ujit, sipërfaqen dhe thellësinë e tij. Ishin në ndecet edhe pajisjet e sofistikuara të zhvilluara prej teknologjisë bashkohore, të cilat u krijuan mundësinë shkencëtarëve të sigurojnë këtë informacion. Qenjet njerëzore nuk janë të afta të zhyten më thellë se 40 metra në ujë, pa ndihmën e pajimeve speciale. Ata nuk mund të mbijetojnë në pjesët e errëta të oqeaneve, si për shembull në thellësinë 200 metra. Për këtë arsye, vetëm kohët e fundit shkencëtarët arritën të zbulojnë këto informacione të thellësishme dhe informacionit rreth deteve. Por ky fakt është përmendur në surën En-Nur, pikërisht në pjesën errësira në një det të thellë e të madh. Kjo është sigurisht një prej mrekullive të Kuranit, sepse është thënë në një kohë kur njerëzit nuk zotronin pajisjet e nevojshme për të zhytur në thellësinë e oqeaneve. Por nuk është vetëm kjo. Shpallja në ajetin e 40 të surës En-Nur na tërheq vëmendjen tek një tjetër mrekulli shkencore e Kuranit, si errësira në një det të thellë e të madh. Ai është imbuluar me val, mbi të cilat gjenden val të tjera, e mbi to gjenden re të dendura. Ky ajet na jep mundësinë të kuptojmë se në ujërat në thellësi të oqeaneve gjenden val, mbi të cilat gjenden val të tjera. Merret lehtë me mend se valet e dyta janë valet sipërfaqësore, sepse pas tyre përmenden në re. Po valet e para, ç'janë? Kohët e fundit shkencëtarët zbuluan se ekzistojnë val të brendshme, të cilat hasen ndërmjet shtresave me densi të ndryshme. Këto valë të brendshme mbulojnë ujërat e thellë të deteve dhe oqeaneve, sepse ujërat në thellësi kanë dëndësi më të lartë se ujërat sipër tyre. Valet e brendshme lëvizin në mënyrë të ngjashme me valet sipërfaqësore, madje ato përthyen ashtu siç përthyen edhe valet sipërfaqësore. Valet e brendshme nuk mund të shihen me syrin njerëzit, por mund të diktohen me anë të studimit të ndryshimit të temperaturës ose kripsis në një vend të caktuar. Shpallja në Kur'an ecën paralelisht me shpjegimin e mësipër. Pa mjetet e duhura, njeriu mund të shohë vetëm valët mbi sipërfaqen e detit. Ndaj është e pamundur që dikush të ketë dijeni rreth valëve të brendshme në thellësi të detit. Por ndërkohë në surën En-Nur, Zoti na flet për një lloj tjetër valësh, të cilat gjenden në thellësi të oqeaneve. Natyrisht që ky fakt, të cilin shkencëtarët e zbuluan shumë vonë, na tregon edhe një herë se Kurani është fjala e Zotit. Zona e trurit që kontrollon lëvizjen. Jo, nëse ai nuk ndalon, ne do ta kapim prej ballukeve.
Balluke gënjeshtare dhe mëkatare, El Alek, 15-16. Fraza balluke gënjeshtare dhe mëkatare, në ajetin e mësipërm, është mjaft interesante, përse i quan Kurani flokët e pjesës së përparme të kokës gënjeshtare dhe mëkatare. A nuk është vetë njeriu gënjeshtar dhe mëkatar? Cila është lidhja që ekziston midis gënjeshtrës e mëkatit nga njëra anë edhe ballukeve apo flokëve të pjesës së përparme të kokës nga ana tjetër? Kërkimet e kryera kohët e fundit zbuluan se fusha ballore, e cila është përgjegjëse për drejtimin e të gjithë funksioneve specifike të trurit, ndodhet në pjesën e përparme të tij. Vetëm në 60 vitet e fundit shkencëtarët e zbuluan funksionin e kësaj zone, gjë të cilën Kurani e ka përmendur që 1400 vjet më parë. Nëse shohim brenda kafkës në pjesën e përparme të kokës, ne do të gjejmë fushën ballore të trurit. Në një libër me titull Bazat e anatomisë edhe psikologjisë, në të cilin përfshihen kërkimet më të fundit mbi efektet e kësaj fushë në tru, thuhet: motivimi dhe parashikimi për të planifikuar dhe për të filluar lëvizjet ndodh në pjesën e përparme të lobit ballor, pikërisht në fushën ballore. Kjo është një zonë ku ndodh procesi informues. Libri gjithashtu thotë: në lidhje me përfshirjen e saj në motivim, fusha ballore mendohet të jetë gjithashtu qendra funksionale e agresionit. Kështu, kjo zonë e trurit është përgjegjëse për planifikimin, motivimin dhe kryerjen e punëve të mira e të këqija, ashtu siç është përgjegjëse për thënien e gënjeshtrave dhe të vërtetave. Është më së qartë se shpallja balluke gënjeshtare dhe mëkatare përputhet tërësisht me shpjegimin e mësipërm. Ky fakt, të cilin shkencëtarët e zbuluan në 60 vitet e fundit, është shpallur nga Zoti në Kur'an shumë shekuj më parë. Krijimi i njerëzit. Në shumë ajete, njerëzve u bëhet thirrje që të përqendrojnë vëmendjen në krijimin e tyre. Shumë shpesh atyre u kujtohet ardhja në jetë e njeriu, fazat në të cilat ka kaluar krijimi i tij dhe se çfarë është ai në thelb. Ne ju kemi krijuar juve. Përse pra nuk e pranoni të vërtetën? A i keni menduar ndonjëherë për farën, spermën që nxirrni? Mos vallë ju e krijoni atë, apo jemi ne krijuesit e saj? El Uakia, 57-59. Krijimi i njeriu, bashkë me mrekullitë shumta që përmban, është theksuar në mjaft ajete të tjera. Disa pjesë të informacionit të përmendur në disa ajete kuranore janë kaq të hollësishme, saqë është e pamundur që një njeri i cili ka jetuar në shekullin e 7 të kishte njohuri për to. Njeriu nuk është krijuar nga e tërë fara, por nga një pjesë mjaft e vogël e saj. Është mashkulli ai që luan rol në përcaktimin e gjinisë së fëmijës dhe jo femra. Embrioni njerëzor ngjitet në mitrën e nënës si një shushunj. Embrioni zhvillohet brenda 3 errësirave, shtresave në mitër. Në kohën e shpalljes Kuranit, njerëzit e dinin me siguri që faktori bazë në lindjen e njeriu ishte fara e mashkullit. Po ashtu, fakti që foshnja lind pas një periudhe prej 9 muajsh kuptohej nga të gjithë dhe nuk kishte nevojë për vëzhgime të mëtejshme. Ndërsa informacioni i përmendur në pikat që cituam më lart ishte i paarritshëm edhe i pakonceptueshëm nga niveli i njohurive që zotronin njerëzit asaj kohe. Këto të dhëna u vërtetuan në mënyrë shkencore vetëm në shekullin e 20. Tani le të studiojmë këto pika një nga një. Një pikë e farës. Gjatë marrëdhënieve seksuale, nga organi seksual i mashkullit dali një herë rreth 250 milion spermatozoid, të cilët nisin një udhtim të mundimshëm në trupin e femrës derisa arrin tek veza. Nga 250 milion spermatozoid, vetëm 1000 prej tyre ja dalin të arrin në destinacionin e duhur. Në fund të kësaj gare, veza lejon vetëm një qeliz spermatozoide që të deportohej brenda saj. Ky është thelbi i njeriu, i cili nuk është krijuar nga etër sperma, por nga një pjesë shumë e vogël e saj. Në Kur'an thuhet: a mos mendon njeriu se do të lihet pa u ngarkuar me përgjegjësi? A nuk ka qenë ai dikur një pikë e farës që derdhët? El Kiame 36-37. Si që shiet, Kurani na informon se njeriu nuk është krijuar nga e gjithë sperma, por nga një pjesë shumë e vogël e saj. Ky fakt që theksohet në këtë shpallje është zbuluar për shkencës bashkohore dhe është një dëshmi e qartë e origjinës hyjnore të saj. Përzierja në farë, sperm,
fara nuk përmban vetëm spermatozoid, por edhe një përzierje lëngjesh të ndryshme. Këto lëngje kanë funksionet të ndryshme, si që shëmbajtja e sheqerit, i cili është i nevojshëm për të dhënë energji spermatozoidve, neutralizimi acideve gjatë hyrjes në mitër dhe krijimi një ambienti rëshqitës në mënyrë që të lejoj lëvizje të lirë spermatozoidve. Kur përmëndet fara në Kur'an, ajo përshkruhet si një lëngi përzier. Ne krijuam njeriun për një pike uji të përzier, me qëllim që ta sprovojmë atë. El Insan 2. Një ajet tjetër po ashtu bën fjalë për farën si një përzierje. Në të theksohet se njeriu është krijuar nga esenca e kësaj përzierje. Ai e përsosi krijimin e çdo gjëje dhe filloi krijimin e njeriu nga balta. Pastaj bëri që pasardhësit e tij të shtohen prej esencës së një lëngu të dobët. Es-Sejde 7-8. Fjala arabe sulalle e përkthyer si esencë nënkupton diçka esenciale ose pjesën më të mirë të diçkaje. Në raste të tjera, ajo nënkupton një pjesë të një tërësie. Kjo tregon që Kurani është fjala e atij që e njeh krijimin e njeriu në detajet më të hollësishme. Ai është Zoti, krijuesi i njeriu. Gjinia e foshnjës. Jo shumë kohë më parë, mendoi se gjinia e foshnjës përcaktoi prej qelizave të nënës, ose më saktë, besoi se gjinia ishte përcaktuar nga qelizat e mashkullit dhe të femrës së bashku. Por në Kur'an na është dhënë një informacion i ndryshëm, sipas të cilit të dy gjinit janë krijuar nga pika e farës që hidhet. Ai krijoi të dy gjinit, mashkullin dhe femrën, prej pikës së farës që hidhet. En-Nejm 46-47. Përmendja e dy gjinive nuk është e rastësishme. Nëse Zoti do të kishte për qëllim thjesht krijimin e njeriu, atëherë në ajet do të thuaj: ai e krijoi njeriu prej pikës së farës. Mirpo ajeti na informon se Zoti i krijoi të dy gjinit prej pikës së farës. Zhvillimi i gjenetikës dhe biologjisë molekulare ka vërtetuar shkencërisht saktësinë e këtij informacioni të dhënë në Kur'an. Tani është e qartë se gjinia përcaktohet nga qelizat spermatozoide të mashkullit, ndërsa femra nuk luan asnjë rol në këtë proces. Kromozomet janë elementet bazë në përcaktimin e gjinisë. 2 nga 46 kromozomet, të cilat përcaktojnë strukturën e njeriu, janë të njohura si kromozomet seksuale. Këto dy kromozome tek mashkulli janë emërtuar XY, ndërsa tek femrat XX, sepse forma e këtyre kromozomeve ngjason me shkronjat përkatëse. Kromozomi Y mban kodin gjenetik të mashkullit, kurse kromozomi X atë të femrës. Formimi i një qenie njerëzore fillon me ndërthurjen e një prej këtyre kromozomeve, i cili gjendet si tek çiftet e mashkullit, ashtu edhe ato të femrës. Tek femra, komponentet e qelizës seksuale, të cilat ndahen në dy pjesë gjatë ovulacionit, mbajnë kromozomet X. Qeliza seksuale e mashkullit, nga ana tjetër, prodhon dy lloje të ndryshme qelizash spermatozoide, njëra prej të cilave përmban kromozomet X, ndërsa tjetra Y. Nëse një kromozom X i femrës bashkohet me një qelizë spermatozoide, e cila përmban një kromozom X, atëherë fëmia do të jetë femër. Nëse ai bashkohet me një qelizë spermatozoide që përmban kromozomin Y, fëmia do të jetë mashkull. Me fjalë të tjera, gjinia e foshnjës përcaktohet nga ai kromozom i mashkullit që bashkohet me vezën e femrës. Asgjë prej këtij informacioni nuk dihej para shekullit 20, gjatë të cilit u zbuluan gjenet. Në të vërtetë, më parë besohej se femra ishte përgjegjëse në lidhje me gjininë e foshnjës. Kjo është edhe arsyeja pse gratë fajsoheshin kur lindin vajza. 13 shekuj para zbulimit të gjeneve, në Kur'an shpallet lajmi i cili hodhi poshtë këtë besim të kotë, duke bërë të qartë se gjinia e njeriu nuk e ka piknisjen nga femra, por tek sperma e mashkullit. Ngjitja e lëngut të mpiksur në mitër. Nëse do të vazhdonim të studionim më tej argumentet e shpallura në Kur'an rreth formimit të embrionit njeriu, do të hasnim në disa mrekulli shkencore të tjera shumë të rëndësishme. Kur qeliza spermatozoide bashkohet me vezën e femrës, fillon të formohet qeliza bazë e embrionit. Qeliza e vetme, e cila njihet në biologji me emrin zigot, fillon me njëherë të riprodhohet nëpërmjet ndarjes edhe më pas shëndrohet në një copë mishi, të quajtur embrion. Sigurisht që kjo mund të shihet nga njerëzit vetë të mendimin e mikroskopit. Sidoqoftë gjatë periudhës së zhvillimit, embrioni nuk qëndron në zbrastirë.
ai ngjitet në mitër, siç ngjiten rrënjët e një bime, të cilat fiksohen fort në tokë nëpërmjet lozeve të tyre. Nëpërmjet kësaj lidhje, embrioni arrin të marrë prej trupit të nënës substancat e nevojshme të jetës. Në këtë pikë, një mrekulli mjaft domethënse shpallur në Kur'an. Duke iu referuar zhvillimit të embrionit në barkun e nënës, Zoti përdor në Kur'an fjalën Alek, e cila është edhe faza e parë e përshkrimit të zhvillimit të tij. Lexo me emrin e Zotit tënd, i cili krijoi çdo gjë. Krijoi njeriu prej Alekut në mitrën e nënës. Lexo se Zoti yt është më bujari. El Alek 1:3. Nga ana gjuhësore, fjala Alek ka kuptimin e diçkaje të varur apo të ngjitur në diçka tjetër. E njëjta fjalë përdoret për të përshkruar shushunjat që ngjiten në trup për të thithur gjakun. Sigurisht përdorimi i kësaj fjale për të përshkruar në mënyrë mjaft të përshtatshme zhvillimin e embrionit në barkun e nënës vërteton edhe një herë se Kurani është shpallje nga Zoti, Zoti i gjithçkaje. Mbështjellja e muskujve rreth kockave. Një nga jetet që përshkruan fazat e zhvillimit të embrionit njeriut pohon faktin se në barkun e nënës në fillim zhvillohen kockat dhe më pas muskujt. Pastaj e shëndruam pikën në alek, pastaj alekun e shëndruam në copë mishi, pastaj këtë copë mishi e shëndruam në eshtra, pastaj eshtrave u veshëm mishin, pastaj e bëm njeriun krijesë tjetër me shpirt. I lartë është Zoti, krijuesi më i mirë. El Muminun 12:14. Deri pak kohë më parë, embriologët ishin të mendimit se kockat edhe muskujt në embrion zhvillohen në të njëjtën kohë. Për këtë arsye, për një kohë të gjatë, disa njerëz pretendonin se këto ajete ishin në kundërshtim me shkencën, por kërkimet e fundit mikroskopike të ndihmuara nga avantazhi i teknologjisë moderne zbuluan se shpallja në Kur'an është e saktë. Vëzhgimet në nivele mikroskopike treguan se zhvillimi i embrionit në barkun e nënës ndodh në përputhje të plotë me përshkrimin në Kur'an. Së pari, indet kërcore të embrionit kthehen në kocka. Më pas, qelizat muskulore, të cilat formohen prej indeve përreth kockave, bashkohen dhe mbështjellin kockat. Ky proces është shpjeguar si më poshtë në librin e mirënjohur Zhvillimi i njerëzit, i cili është shkruar nga një prej shkencëtarëve më të spikatur në fushën e anatomisë edhe embriologjisë. Gjatë javës së 7, skeleti fillon të shpërndahet nëpër tërë embrionin dhe kockat marrin formën e tyre natyrale. Në fund të javës së 7 edhe gjatë javës së 8, muskujt zënë vendin e tyre rreth formave të kockës. Pra fazat e zhvillimit të njeriu të përshkruara në Kur'an janë në përputhje të plotë me zhvillimet e embriologjisë bashkëkohore. Tri fazat e foshnjës në mitër. Në Kur'an është shpallur se njeriu është krijuar në barkun e nënës në tri faza. Ai ju krijoi në barkun e nënave tuaja, fazë pas faze, në tri errësira. Ky është Zoti, Zoti juaj, vetëm i tij është pushteti. El Zumer 6. Siç mund të shihet nga jeti i mësipërm, njeriu është krijuar në barkun e nënës në tri faza të veçanta. Me të vërtetë, biologjia bashkëkohore ka zbuluar se zhvillimi embrional i foshnjës realizohet në tre sektorë të veçantë në barkun e nënës. Sot në të gjitha tekstet e embriologjisë që studiohen në Fakultetin e Mjekësisë, ky subjekt trajtohet si pjesë e njohurive themelore. Për shembull, në librin Bazat e embriologjisë së njerëzit, i cili është një referencë e rëndësishme në fushën e embriologjisë, ky fakt përshkruhet si më poshtë. Jeta në mitër kalon në tri faza: para embrionike, dy javët e para plus gjysma javës së tretë, embrionike dhe fetus, fundi i javës së tetë e deri në lindje. Këto faza u referohen etapave të ndryshme të zhvillimit të një foshnje. Karakteristikat kryesore të këtyre etapave janë dhënë më poshtë. Faza paraembrionike. Në këtë fazë, zigota rritet nëpërmjet ndarjes së saj dhe kur bëhet një grumbull shumë qelizor, ajo ngjitet në muret e mitrës. Ndërsa vazhdojnë të rriten, qelizat organizohen në tri shtresa. Faza embrionike. Kjo fazë zgjat për 5 javë gjysmë, gjatë së cilës foshnja quhet embrion. Në këtë fazë, sistemet edhe organet kryesore të trupit fillojnë të shfaqen prej shtresave qelizore. Faza fetus. Në këtë fazë, embrioni quhet fetus. Kjo fazë fillon në javën e 8 të shtatzanisë dhe zgjat deri në momentin e lindjes. Karakteristikë dalluese e kësaj faze është se fetusi merr formën e një qenie njerëzore me fytyrë, duar dhe këmbë.
Megjithëse fillimisht është vetëm 3 cm i gjatë, që të gjitha organet e tij janë të dallueshme. Kjo fazë zgjat për rreth 30 javë dhe zhvillimi vazhdon deri në javën e lindjes. Informacioni mbi zhvillimin e foshnjës në barkun e nënës u bë i mundur vetëm pasi u bën vëzhgime me mjete dhe metoda bashkëkohore. Si shumë argumente të tjera shkencore, disa pjesë të këtij informacioni janë shpallur në ajetet e Kuranit. Përmendja e këtij informacioni kaq të detajuar dhe të përpikt në një kohë kur njerëzit kishin njohuri të pakta mbi çështjet e embrionologjisë është një tregues i qartë se Kurani nuk është fjala e një njeriu, por është fjala e Zotit. Qumshti i nënës. Qumshti i nënës është një përzierje e pakrahasueshme që shërben si burim ushqimor i shkëlqyeshëm për foshnjën e porsalindur dhe rritë rezistencën ndaj sëmundjeve. As ushqimi artificial për fëmijë i prodhuar nga teknologjia e ditëve tona nuk mund ta zëvendësojë këtë burim ushqimi të mrekullueshëm. Çdo ditë zbulohen dobi të reja që përmban qumshti i nënës për fëmijën. Një prej argumentave që shkenca ka zbuluar rreth qumshit të nënës është se pirja e tij gjatë 2 viteve të para të jetës ka dobi mjaft të madhe. Në Kur'an jepet një lajm mjaft i rëndësishëm 14 shekuj më parë në lidhje me këtë fakt të zbuluar nga shkenca vetëm kohët e fundit. Nënat duhet i ushqejnë foshnjat e tyre për 2 vjet me radhë. El Bekare 233. Ne kemi urdhëruar njeriun që të sillet mirë me prindërit, sepse nëna e vetë mbajti në barkun e saj. Me vështirësi pas vështirësie dhe pas 2 viteve, janë da u gjirin. I mirë njohës ndaj meje dhe ndaj 2 prindërve të tu, sepse tek unë është kthimi juaj. Qumshti i nënës zhduk 40 lloje qelizash kanceroze. Studiuesit zviceran zbuluan se një lloj substance e gjendur në qumshtin e nënës ka aftësi të eliminojë qelizat kanceroze. Në studimin e publikuar në revistën e njohur Plus un Journal, shkencëtarët theksuan se substanca e zbuluar vite më parë, e njohur me emrin Hamlet, deri tani nuk është eksperimentuar tek njerëzit. Në eksperimentin e drejtuar nga ana e Universitetit Lund të Zvicrës, të sëmur me kancer në fshikzën e urinës janë kuruar me Hamlet. Pas çdo terapie, pacientët nxorën jashtë qelizat e vdekura kanceroze në urinën e tyre. Eksperimentet e mëparshëm laboratorike kanë treguar se Hamlet mund të zhduk 40 lloje qelizash kanceroze. Por ky studim ishte eksperimenti i parë realizuar tek njerëzit. Në studimin e ardhshëm, shkencëtarët do ta testojnë këtë substancë mbi tumoret e lëkurës dhe të trurit. Studimet e reja tregojnë se ushqyerja me gji i mbron nënat duke ulur rrezikun e zhvillimit të diabetit të tipit të dytë. Gjithashtu, për t'i dhënë dobi shëndetësore foshnjave, metabolizmi i nënave rritet. Më parë, shkencëtarët nuk i njihnin shkaqet themelore që shpjegonin këtë mekanizëm. Por duke studiuar nënat shtatzëna dhe ushqimin me gji, me kalimin e kohës, një grup shkencëtarësh zbuloi përmirësime afatgjata në masën dhe funksionimin e qelizave beta të pankreasit. Gjithashtu zbuluan përmirësime në tolerancën e glukozës. Studiuesit lidhën hormonin e prolaktinës me prodhimin e serotoninës dhe shtimin e qelizave beta. Studimet e reja provojnë efektet pozitive të ushqimit me gji. Shtatzania imponon ngarkesë metabolike tek femrat nëpërmjet shtimit në peshë dhe rezistencës ndaj insulinës. Ushqimi me gji pakson rrezikun e diabetit pas shtatzanisë. Këto përfitime zgjasin me vite dhe pas ndërprerjes së gjidhënies. Për të kryer këto studime, shkencëtarët testuan gra shtatzëna me tolerancë glukoze jo të rregullt ose që ishin me diabet. Gjysmat e grave shtatzëna i ushqyen foshnjat e tyre me gji dhe gjysma tjetër nuk i ushqeu. Pas 2 muajsh testimi në tolerancën e glukozës në gjak ishte i ngjashëm, por pas 3 vitesh, gratë që i ushqyen foshnjat e tyre me gji kishin dukshëm koncentrim më të ulët të glukozës në gjak. Gjithashtu qelizat beta ishin më funksionale se sa tek gratë që nuk i ushqyen foshnjat e tyre me gji. Qelizat beta provojnë serotinën. Shkencëtarët testuan kafshët gjitare gjithashtu. Ata zbuluan se prolaktina lidhet me qelizat beta dhe nxit prodhimin e serotoninës. Prolaktina është një hormon që prodhohet nga nënat shtatzëna. Më pas prolaktina rrit funksionimin e qelizave beta dhe prodhimin e insulinës. Insulina ndihmon glukozën të futet në qelizat e trupit nga gjaku. Në diabetin e tipit 2, qelizat bëhen rezistente ndaj insulinës dhe më pak të afta për të përthithur glukozë mjaftueshëm. Pankreasi tenton që të prodhojë më shumë insulinë
derisa nuk mundet më dhe niveli i sheqerit në gjak rritet. Prandaj ushqimi me gji parandalon diabetin e tipit 2 dhe forcon imunitetin si tek nëna edhe tek foshnja. Allahu i lartësuar thot, nënat, ato që duan të plotësojnë gjithdhënien, janë të obliguara të japin gji fëmijëve të vet 2 vjet të plota. Ky ajet fisnik vërteton se periudha e plotë dhënies së gjirit fëmijëve është 2 vjet. Por çfarë thon shkencëtarët rreth kësaj etape? Shkencëtarët deklarojnë se ushqimi i plot për fëmijën është qumshi i nënës dhe se ky ushqim plotësohet vetëm kur nëna ushqen fëmijën e saj 2 vjet. Të gjithë mjekët deklarojnë se qumshti i gjirit nuk përmban baktere dhe konsiderohet më i dobishëm për fëmijën sesa çdo qumësht tjetër artificial. Mjekët kanë konstatuar se fëmijët që ushqehen me qumësht artificial me shishe biberoni u ekspozojnë infeksioneve të ndryshme edhe kur shishet janë të dezinfektuara. Sipas rezultateve të një kongresi mjekësor bashkohor, thuhet se etapa ideale e dhënies së gjirit është 2 vjet, për faktin se gjatë atyre 2 viteve, fëmija ka nevojë jashtëzakonisht të madhe për substanca të imunizuara për të zhvilluar sistemin e imunizuar, dhe këto substanca mund t'i gjejë vetëm tek qumshti i gjirit. Këto mrekulli që shkenca i ka zbuluar së fundmi, besimtarët i kanë praktikuar, sepse Kurani famlart është fjala e sunduesit të gjithësisë. Identiteti në shenjat e gishtrinjve. Çdo njeri, duke përfshirë edhe binjakët që mezi dallohen nga njëri tjetri, ka shenjat e tij të veçanta të gishtrinjve. Me fjalë të tjera, identiteti i secilit është i koduar në majet e gishtrinjve të tij. Ky sistem i koduar mund krahasohet me sistemin e kodit të vijave, i cili përdoret në ditët tona për identifikimin e prodhimeve të ndryshme, si prodhimet industriale apo ushqimore. A mendon njeriu se nuk do t'i mbledhim eshtrat e ti? Po, do t'i mbledhim. Madje, ne jemi të Zotë të krijojmë përsëri edhe majet e gishtërinjve të ti. El-Kiame, 3-4. Theksimi i shenjave të gishtërinjve ka një domethënie të veçantë, sepse secili ka shenjën e ti unike të gishtërinjve, e cila nuk i ngjason askujt. Çdo person që jeton apo ka jetuar në këtë botë, ka formën e tij unike të shenjave të gishtrinjve. Për këtë arsye, shenjat e gishtrinjve janë një provë mjaft e rëndësishme e identitetit, ndaj edhe sot përdoren pikërisht për këtë qëllim. Por më e rëndësishmja është se kjo veçori e shenjave të gishtrinjve u zbulua nga fundi i shekullit të 19. Përpara kësaj periudhe, njerëzit i shihnin shenjat e gishtrinjve si disa rrafte të zakonshëm, pa ndonjë rëndësi apo kuptim specifik. Është Kurani ai që na flet për këtë karakteristikë dalluese të shenjave të gishtrinjve, e cila nuk u kuptua veçse në ditët e sotme. Informacioni i dhënë në Kur'an mbi të ardhmen. Një aspekt tjetër i mrekullive të Kur'anit është përmendja e një sër ngjarjesh të rëndësishme të cilat ndodhen më vonë. Për shembull, në surën El-Fet, besimtarët përgëzohen me lajmin e rikthimit në Mekë, e cila më parë ishte nën sundimin e idhujtarëve. Zoti e vërtetoi ëndrrën e të dërguarit të tij me dëshirën dhe vullnetin e Zotit. Ju do të hyni në xhamin e shenjtë në Qabe, të siguruar, me flok të rruar apo të shkurtuar, pa ju friksuar askujt. Ai di atë çka ju nuk e dini dhe para saj ju dha një fitore të afërt. Çlirimi i Hajberit, El-Feti 27. I parë nga afër, ky ajet shpall një tjetër fitore, e cila do të ndodhte para fitores së Mekës. Me të vërtet, ashtu siç shpallur edhe në ajet, besimtarët morën fortesën e Hajberit, e cila ishte nën kontrollin e çifutëve dhe më pas hynë në Mekë. Shpallja e ngjarjeve të së ardhmes është vetëm një pjesë e dijes së Kuranit. Ajo është gjithashtu argument se Kurani është fjala e Zotit, i cili ka dije të pafundme. Fitoria e Bizantit. Një nga informacionet e përmendura në Kur'an mbi atë që do të ndodhte në të ardhmen, gjendet në ajetet e para të surës Er-Rum, të cilat i referohen perandorisë bizantine apo pjesës lindore të perandorisë romake. Në këto ajete është shpallur se perandoria bizantine, pas disfatës së rëndë që kishte pësuar për ushtrisë perse, do të triumfonte shumë shpejt. Elif Lam Mim. Bizantinët romakët u mundën në tokën më të ulët,
por pas disfatës së tyre, ata do të triumfojnë brënda pak vitele. Errum 1-3. Këto ajete u shpallën rreth vitit 620 para erës sonë. Gati 7 vjet pas humbjes së thellë të ushtrisë kristiane bizantine prej ushtrisë idhujtare perse. Por në Kur'an u shpallë se shumë shpejt bizantinët do të triumfonin mbi rivalin e tyre. Në fakt, duke parë disfatën e rëndë të bizantinëve, duke gati e pamundur që shteti bizantin do të mbijetonte, jo më të fitonte përsëri, jo vetëm persët, por edhe avarët, slavët e lombardianët përbënin një kërcënim serioz për perandorin bizantine. Avarët kishin arritur deri në muret e Konstantinopolis. Perandori bizantin, Heraklius, urdhëroi që ari dhe argjendi që gjendej në kisha të shkrihej, edhe me to të bëheshin para për të përballuar shpenzimet e ushtrisë. Kur këto nuk mjaftuan, edhe statujat e bronzit u shkrin për t'u kthyer në para. Shumë guvernatorë ngritën krye kundër perandorit Heraklius, ndaj edhe perandoria gjendej në një situatë tepër kritike. Mesopotamia, Siria, Palestina, Egjipti dhe Armenia, të cilat kom pari përkisnin perandorisë bizantine, ishin pushtuar nga idhujtarët persë. Me pak fjalë, të gjithë pritnin nga çasti në çast shkatrimin e perandorisë bizantine. Pikërisht në ato momente u shpallën ajetet e para të surës Errum, sipas të cilave bizantinët do triumfonin pas pak vitesh. Kjo fitore dukej aq e pamundur, saqë idhujtarët e Mekës, të cilët ishin mjaft larg vendit të ngjarjes, filluan të talleshin me besimtarët e pak. Ata besonin se fitoria e shpallur në Kur'an nuk do të bëhej kurrë realitet. 7 vjet pas shpalljes së ajeteve të para të surës Errum, në dhjetor të vitit 627, një betejë e përgjakshme u zhvillua ndërmjet ushtrisë bizantine dhe asaj perse në Ninive. Ndodhi ajo që spritej. Ushtria bizantine triumfoi mbi ushtrinë perse. Disa muaj më vonë, persianët u detyruan të bënin një marrëveshje me perandorinë bizantine, sipas së cilës ata detyroheshin të rikthenin asaj të gjitha territoret e pushtuara prej tyre. Më në fund, fitoria e bizantinëve e shpallur në Kur'an u bë realitet. Një tjetër mrekulli e shpallur në këto ajete është një dukuri gjeografike që nuk mund të njihej prej askujt në atë kohë. Në ajetin e tretë të surës Errum, tregohet se romakët pësuan disfat në vendin më të ulët në tokë. Fraza Edna el Erd në arabisht është interpretuar në mjaft përkthime si vendi më i afërt. Por ky nuk është kuptimi drejt për drejt i shpalljes në origjinal, por është më tepër një kuptim figurativ i saj. Fjala Edna në arabisht vjen nga fjala Denni, që nënkupton i ulët, ndërsa Edna do të thotë më i ulti, ndërsa Erd do të thotë tokë. Kështu që shpreha Edna el Erd do të thotë vendi më i ulët në tokë. Fakti më interesant është se etapat më të rëndësishme të luftës së zhvilluar ndërmjet bizantinëve dhe persëve, në të cilën bizantinët u mundën dhe si pasojë humbën Jeruzalemin, ka ndodhur me të vërtetë në pikën më të ulët të tokës. Ky rajon specifik është shtrati i detit të vdekur, apo liçenit të lutit, i cili ndodhet në pikën e bashkimit të Sirisë, Palestinës dhe Jordanisë. Deti i vdekur shtrihet 395 metra në nivelin e detit, edhe me të vërtet është vendi më i ulët në tokë. Kjo nënkupton se bizantinët u mundën në pjesën më të ulët të tokës, ashtu siç thuhet në Kur'an. Pjesa më e rëndësishme është fakti se lartësia e detit të vdekur mund të matet vetëm me pajisje teknike moderne. Përpara ishte pamundur të dihej se ajo ishte pjesa më e ulët e sipërfaqes së tokës. A nuk është ky një argument bindës se Kurani është me të vërtet një shpallje hyjnore? Informacionet historike në Kur'an. Fjala Haman në Kur'an. Informacioni i dhënë në Kur'an rreth Egjiptit të lashtë nxori në dritë shumë fakte historike, të cilat ishin të pakonfirmuara deri kohët e fundit. Këto fakte na bëjnë të qartë se çdo fjalë në Kur'an është shpallur nga një ekzistencë inteligjente me urtësitë përkryer. Hamani. Hamani është një person, emri i cilit përmendet në Kur'an së bashku me faraonin. Ai është përmendur në 6 vende të ndryshme në Kur'an si një prej njerëzve më të afërt të faraonit. Çuditërisht, emri i Hamanit nuk përmendet fare në Teurat, megjithse
në të, historia e Musait, është dhënë shumë e detajuar. Megjithatë, emri Naaman e gjejmë të përmendur te kapitujt e fundit të Testamentit Vjetër, ku identifikohet si një prej ndihmësve të mbretit të Babilonisë, i cili u shkaktoi mjaft mizori izraelitëve, afërsisht 1100 vjet mbas vdekjes së Mojsiut. Disa jo muslimanë deklarojnë se profeti Muhammed e shkroi vetë Kur'anin duke kopjuar Biblën, mirëpo gjatë këtij procesi ai deformoi disa nga ngjarjet e shpallura në Bibël. Absurditeti i këtyre deklaratave u vërtetua përfundimisht pas dëshifrimit të alfabetit hieroglif egjiptian. Rreth 200 vjet më parë, edhe në shkrimet e lashta, u gjend emri Haman. Më parë shkrimet edhe dorëshkrimet e Egjiptit të lashtë nuk mund të kuptoheshin. Shkrimi i Egjiptit të lashtë ishte hieroglif, i cili mbijetoi ndër vite me radhë. Sidoqoftë, me shtrirjen e krishterimit edhe ndikimit kulturave të tjera në shekujt 2 dhe 3, Egjipti e praktikoi besimin e tij të hershëm bashkë me shkrimin hieroglif. Ekzemplari i fundit i njohur me të cilin ishte përdorur shkrimi i hieroglifeve është një dorëshkrim i vitit 394. Më pas, ajo gjuhë u harrua dhe askush nuk mund ta lexonte apo kuptonte atë. Kjo gjendje vazhdoi deri 200 vjet më parë. Misteri i gjuhës së lashtë së hieroglifeve egjiptiane u zgjidh në 1799, pas zbulimit të pllakës Rosetta Stone, e cila i përkiste vitit 196 para erës sonë. Rëndësia e këtij dorëshkrimi qëndron në faktin se ai ishte shkruar në tri forma të ndryshme: hieroglife, demotike, një formë e thjeshtuar e shkrimit të pritërinjve në Egjiptin e lashtë, dhe greke. Mendimin e dorëshkrimit grek u dëshifruan shkrimet e lashta egjiptiane. Përkthimi i dorëshkrimit u bën nga francezi Jean-François Champollion. Kështu, një gjuhë e harruar dhe shumë ngjarje të lidhura me të dolën dritë. Në këtë mënyrë, u përfituan mjaft njohuri mbi qytetërimin, fen dhe jetën sociale të Egjiptit të lashtë. Nëpërmjet dëshifrimit të hieroglifeve, u zbuluan njohuri mjaft rëndësishme. Një prej tyre ishte përmendja e emrit Haman në dorëshkrimet egjiptiane. Ky emër gjendet në monumentin e muzeut Hofmuseum në Vienë. Në fjalorin Njerëzit në Mbretërinë e Re, i cili u përgatit duke u bazuar mbi tërë përmbledhjet e dorëshkrimeve, përmendet se Hamani ka qenë përgjigjës i punëtorëve të cilët nxirrnin shkëmbim. Rezultati nxori në pa një të vërtet mjaft rëndësishme. Ndryshe nga pohimet false të kundërshtarëve të Kuranit, Hamani ka jetuar në Egjipt në kohën e Musait, si njëri i afërt me faraonin dhe ka marrë pjesë në ndërtimet e kryera, siç thuhet edhe në Kuran. Për më tepër, ajeti kuranor përshkruan ngjarjen ku faraoni i kërkoi Hamanit të ndërtonte një kull të lartë. Faraoni tha: "O ju krerët e popullit, unë nuk di të keni ndonjë zot tjetër përveç meje, ndaj ti, o Haman, prodho për mua tulla duke pjekur baltën dhe ndërtom një kull të lartë. Ndoshta do të arritësh o zotin e Musait, megjithëse unë mendoj se në të vërtetë ai është gënjeshtar." El Kasas 38. Si përfundim, ekzistenca e emrit të Hamanit në dorëshkrimet e Egjiptit të lashtë jo vetëm që i bëri të pavlera thënjet e fabrikuara të mohuesve të Kuranit, por gjithashtu konfirmoi edhe një herë në faktin se Kurani është fjalë e Allahut, Zotit të botëve. Titujt e sunduesve egjiptian në Kur'an. Musai nuk ishte i vetmi profet që jetoi në tokat e Egjiptit gjatë historisë së lashtë të vendit. Profeti Yusuf, Jozef, jetoi në Egjipt shumë kohë para se të vinte Musai. Kur lexojmë historinë e Musait dhe Jusufit, ne hasim një lloj paralelizmi. Ndërsa i adresohemi sunduesit të Egjiptit në kohën e Jusufit, gjejmë të përdorur në Kur'an epitetin Melik, mbret. Mbreti tha: "Cill mani Jusufin që ta bëj prej njerëzve të afërt me mua." Kur ja sollën dhe bizedoi me të, tha: "Tani ti ke një pozitë lartë tek ne dhe je i besueshëm." Jusuf 54. Në kontrast, sunduesi në kohën e Musait nuk quhet më mbret, por Firaun, faraon. Ne i dha Musait 9 mrekullit qarta. Pyeti, o Muhammed, bitë e Izraelit, për Musain, kur u erdhi atyre. Mirë po faraoni i tha ati, o Musa, unë mendoj se ti je i magjepsur. El Isra 101.
Ngjarjet historike të evidentuara sot na tregojnë shkakun e emërtimit të ndryshëm të këtyre sunduesve. Fjala faraon, në të vërtetë, ishte emri i pallatit mbretëror në Egjiptin e hershëm. Sunduesit e dinastisë së vjetër nuk e përdornin këtë emër. Fjala faraon, si një titull të sunduesi, nuk u përdor deri në periudhën e mbretërisë së re të historisë së Egjiptit. Kjo periudhë filloi me dinastinë e 18, 1539-1292 para erës sonë, dhe prej dinastisë së 20, 945-730 para erës sonë. Fjala faraon përdorej si një titull nderi. Kështu pra, mrekullia e Kuranit demonstron edhe një herë, Jusufi jetoi në kohën e mbretërisë vjetër, dhe atëherë përdorej fjala Melik, mbret, për sunduesit egjiptian dhe jo faraon. Nga ana tjetër, Musa jetoi në periudhën e mbretërisë së re, ku sunduesit e Egjiptit quheshin faraon. Nuk ka dyshim se një dallim i tillë mund të bëhej vetëm nga dikush që njihte mirë historinë e Egjiptit. Po për fat të keq, historia e Egjiptit të lashtë u harrua krejtësisht që prej shekullit të 4. Për këtë arsye, hieroglifet nuk mund të kuptoheshin më. Ndaj edhe ky fakt nuk mund të zbuloj para shekullit të 19. Si lidhim, askush nuk kishte një uri kaq të thella mbi historinë e Egjiptit të lashtë, në kohën kur u shpall Kurani. Ky është një tjetër fakt që vërteton qartë se Kurani është fjala e Zotit.